Zbulohet arsyeja pse David refuzoi ta shihte të birin në ditëlindjen e tij. David Beckham thuhet se ka refuzuar një ftesë nga djali i tij, Brooklyn, dhe gruaja e tij Nicola Peltz për të takuar ata privatisht në ditëlindjen e tij të 50. Kujtojmë se disa javë më parë raportet flisnin për një përçarje midis Brooklyn dhe Romeo Beckham që dyshohet se lidhej me marrëdhënien e këtij të fundit me Kim Tarmel. Për më tepër në mars, djali i madh i futbollistit dhe Nicola Peltz mungua në sfilatën e modës Victoria Beckham në Paris, në të cilën morën pjesë Romeo dhe partnerja e tij. Burimet me njohuri për situatën kanë thënë për TMZ se Brooklyn Beckham dhe gruaja e tij udhëtuan për në Londër javën e kaluar me qëllim vetëm për të festuar me David Beckham. Çifti thuhet se ka kontaktuar familjen duke kërkuar të takohen privatisht para ngjarjeve të planifikuara. Megjithatë, pjesa tjetër e familjes nuk e priti me sy të mirë kërkesën e tyre. Sipas të njëjtave burime, atyre u shton se ose do të shfaqen në festimet kryesore ose nuk do të kenë asnjë mundësi të shohin familjen. Çifti në fund zgjodhi thjesht t'i dërgonte urimet e tyre David Beckham, ndërkohë që nuk morën pjesë në festën e tij.